Atëherë, zotë me gjithi, sa po zhvilluat një takim me kryeministrin e Shqipërisë, zotë Edi Rama, a mund të na tregoni çfarë u bisedua në këtë takim? Pra, për të fillu bashkëpunimin e ri, dhe më thonë ndërmjet qeverisë e re dhe qeverisë shqiptare, në shumë fusha, në të ardhmen edhe takim dy qeverive, dy kryeministrave, për të thellu bashkëpunimin e shkëlqyeshëm ndërmjet Shqipërisë dhe Republikës Maqedonisë së Veriut, duke fillu nga ekonomia, arsimi, diplomacia, integrimet, liria, dhe më thonë, e lëvizës e qytetarëve, mallrave, e kështu më radhë. Qeveria shqiptare e një verdiktin e zgjedhjeve, e një qeverinë e re, është interesuar pra ta vazhdojmë dhe të lëmë bashkëpunimin ndërmjet dy shteteve.